ne sot edhe vetë titulli që në kuptonë shumë për shohë Shqipë, vërtet ne jemi një kom, ne kemi një histori, andaj unë eftoj nga këtu të gjithë qytetarët e Republikës e Kosovës që vërtet pushimet e tyre të kryen në do të thotë në plazhet, në vendet turistike të Shqipërisë, në qytetin shqiptar, sepse këtu përveç pushimit mund ta gjenë edhe ngrohtësinë shpirtërore. Këtu ne ndihemi sikur në shtëpinë tonë dhe jemi shtëpinë tonë. Sot mund të themi që hapja e kufive në datën 1 qershor, vendi i parë në rajon ne hapëm kufin, dhe të parët kufin hapëm me Kosovën. Ka sjellë Shqipëri mbase shumë më pak se sa i njëjti qershor i vitit 2019, por ama nga 1 qershor deri në 31 qershor në Shqipëri ka hyrë 184.000 pasaporta tuaj, ku numri më të madh padyshim e kanë miqtë kosovar që përsëri dëshmuan se duan dhe do bëjnë pushimet shqip. Duan dhe do bëjnë pushimet në Shqipëri.